Ne o Lex Boss, erdi dita, erdi dita. Oldu işe, daha da fitan apo ya? 2-0. 2-0. 2-0. Vallahi. Sa 2-0? Bestim kasta, 2-0. Qesh, po shibrej, ne? Një gol Sadiku, një Lejani. 2-1 e kam prediktur. 2-0, 2-0. 2-0. Nur. Right? Best team. Faleminderit. Ja, Albani. Hello, hello, hello. Albani ka emrin më të bukur. Bonjour monsieur. Leo Siluana. Albani ka emrin më të bukur. Sa dalin? 2-0. Bashkohem me ty, 2-0 me Shqipërinë. Inshallah Zotin. Me Zotin e me fatin, dash. Me Zotin hes, po inshallah letuar luaj mirë se. Tona ba. E fuzi me Zotin bron. Oh,
That's what I'm on interviews. Tell me about your Christian view. You know what I'm saying? Give me all the hard rules you need here, man. Bravo! Oh,
Bravo, bravo! Drejtoja dhe pak, drejtoja, hajde, bravo! Ja, la ti e nsebi ku. Ti e nsebi. Ajo, ajo e fjerda, e gjillë. Drejtoja dhe pak, drejtoja, hajde, bravo!